dy ish konkurente të edicionit të dytë të Big Brother VIP, Efi Dedez dhe Jori Deli kanë vazhduar miqësinë e tyre edhe pas mbarimit të spektaklit. Vajzat shpesh herë kanë ndarë me ndjekësit foto nga pushimet e tyre së bashku dhe takimet me njëra tjetrën, duke treguar se kanë një marrëdhënie të mirë së bashku. Jori pas konfirmimit të lidhjes me reperin italian Fred De Palma është shprëngulur për të jetuar në Itali, ndërsa të shumta kanë qenë edhe udhëtimet e modeles drejt Shqipërisë. Së fundmi përmes një postimi në Instastory, Efi ka thumbuar me humor Jorin mbi udhëtimet e saj të shpeshta në Shqipëri. Kisha dy fjalë për atë Jori Delin, si e ka ajo, aman si bën edhe ajo kështu, e ka bërë Shqipëri-Itali si me qënë Tiran-Durrës, aman çfarë i duket vetja asaj, tha ajo me një fytyrë ignoruese. Të njëjtën video e ka postuar dhe Jori në faqen e saj të Instagramit, ndërsa krahas saj shkruan, o kafsh të dua.